Kryetari i Gjykatës së Apelit Administrativ Kastriot Selita u përball me komisionin e vettingut. Sipas hetimit të KPK, Selita rezulton se ka në pronësi 3 apartamente, 2 për të cilave në Tiranë dhe një dupleks banimi në gjirin e Lalzit. Por nga hetimi i KPK-s ka konstatuar se kryegjyqtari ka mundësi financiare për të zhvilluar këtë pasuri nisur dhe nga një trashëgimie e bashortes, e cila para martese ishte pronare një banese në Tiranë, nga shitja e së cilës kishte mundësuar dhe blerjen e apartamenteve. Por ndaj kryegjyqtarit ishin paraqitur në KPK një denoncim në një grup gjyqtarësh të apelit administrativ ku pretendoi se në çështjen e vitit 2016 të Bledarvat Litkaj, bashorti deputetes Ermonela Filaj dhe presidenti të Republikës kishte një komplikim juridik. Sipas denoncimit, trupi gjykues ku bënte pjesë dhe Selita ka luajtur rol aktiv në urdhërimin e KLP-s, por sipas Selitës vendimi nuk ka qenë detyrues ndaj KLP-s për të ndërmarrë veprime ekstraligjore. Ndërkohë një tjetër denoncim për gjyqtarin e apelit administrativ ishte bërë dhe në lidhje me figurën, po një grup kolegësh të tij gjyqtar të kësaj gjykate e kishin denoncuar për kontakte me një person të papërshtatshëm me inicialet LH, element sipas tyre i përfshirë në krime në fushën narkotike dhe evazioni fiskal. Në pretendim është hedhur poshtë nga Selita, por dhe vetë KPK ka konstatuar se nga verifikimet e kryera, informacioni nuk kishte rezultuar i vërtet. Të njëjtën ndoli para KPK-s drejtuese e prokurorisë Elbasanit, Enkeleda Millonaj, e cila rezultoi pa probleme në 3 kriteret.